Komisioni Integrimit ka dhënë konsensus për rezolutën që synon të nxisë qeverinë shqiptare në mënyrë që kjo e fundit të aplikojë për të marrë statusin e vendit kandidat në Bashkimin Evropian. Deputetët socialistë bën disa propozime pasi sipas tyre varianti i paraqitur nuk adreson detyrimet për qeverinë që burojnë nga marrëveshja e asociacionit të stabilizimit. Duhet përcaktoj detyrimet që rrjedhin në kuadrin e procesit të liberalizimit të plot vizave dhe shprehet për domosdoshmërinë e respektimit pavarësisë të organeve të drejtësisë për pavarësinë e medieve dhe për lirinë e pronave. Infrastruktura e zgjedhjeve, siç është forcimi i kapaciteteve administrative në Shqipëri, siç është lufta kundër krimit, lufta kundër korrupsionit, lufta kundër pastrimit të parave. Qeveria kanë mend të paraqisë një program referuar dhe atij programit kombëtar të integrimit që ato e kanë hartuar që në vitin 2005, gjitha forcat politike kanë marrë një vendim të përbashkët për të mbështet intensivisht hapin e Shqipërisë drejt kalimit nga një vend potencial kandidat në një vend kandidat. Kryetari i Komisionit Ilir Meta ftoi zonjën Topalli që të mbledhë sa më parë kryerët e grupeve për të unifikuar në një rezolutë vetme propozimet e bëra, ndërsa tha se nuk është momenti i favorshëm për këtë kërkesë. Jam shumë dakord me gjitha propozimet e kolegëve këtu dhe mendoj që do të ishte mirë që vetë kryetarja e kuvendit për para seansës do diskutoj rezolutën të kërkoj edhe njërë konsens në gjithë kryetarëve të grupeve parlamentare në mënyrë që në seansë të shkohet me një rezolut të vetme. Tashmë gjithçka do t'i kaloj për votim parlamentit i cili pritet të ndezë dritën jeshile në mënyrë që qeveria t'i dorëzoj me njëherë kryeministrit çek që mban presidencën e radhës së Bashkimit Evropian kërkesën zyrtare. Deri në fitimin e statusit për vendin kandidat, Shqipërisi duhet të plotësojë një sër kushtesh, përfshi këtu mbajtjen e zgjedhjeve të lira e konform standardeve të ndërkombëtarve më 28 gjershor.